Unë i kam 12 fëmijë. Tash veç presim edhe 13 fëmijë. Me sa gra? Po me ja 2 a 3. Cilën grua e ki ma të rejnë? 30. 30 vjet. Ti sa i ki? 77 e kalojnë. Sa vjet i ka fëmija më i madhi që i ki kallzëm? 40 e diçka. Ma e ma i vogli që i ki? 8 vjet. Mirë e din se sa të du, gjitha njetë mi morët mu. Cilës grupi ja kushton këto? Gjithë atyne grave se e kanë mungesë burrin. Unë i kam 12 fëmijë. 12 fëmijë? Gurbet, po, krejt janë. Me sa gra? Një këtë. Po, me ja 2 a 3. Me 2-3 gra? Po. Tri herë ku i martu ma? Jem ko dhe jam. Edhe jam edhe më shumë e mundshmër si mashtra se në i vogël, mashtra apet dikush, e ka ta shumë shpejt mund. Veç unë kontributin s'paki kombëtar s'ka mi lon mongi, as me ashkalu, edhe pse jashtë s'paki kodra ka me qitë bëllë. Krejt janë me nivel universitar. Tri gra i mona. Po, po, e mojnë vetën aty edhe mohëm kështu në bisedë. A i ki trijat me një shpi a damas? Jo, bre burrë, një në Jugosllavi, në Kroaci, një në Gjermani, një këtu e... A shihesh me tonat? Po, shihna e fole, bisedoj, normal këtu. Do me thonë, 12 fëmijë ki që kanë për Evropë? Po, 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 krejt fëmijën, po. Tash veç presim edhe 13 fëmijë edhe me thonë, kontributin për kampe... A kina një në zona? Po, hide, së shpejti. Sa të fëmijë për vret? A? Sa të fëmijë për vret? 13. 13. Ne s'kemi më nalë heq. Vëllau, tregon çfarë ndjesi me konë babi 13 fëmijëve. Po na. Çfarë ndjesi është? A? Çfarë ndjesi është me konë babi 13 fëmijëve? Është ndjesi shumë e këndshme, po është shumë e shkapërderdhur shpirtnisht, sepse e, shpirti dhem në çdo gisht. Fiks. Të preokupon çdo telashe, idhnim apo edhe gëzim i çdo fëmije, çdo sukses i tij edhe i përjeton tana, do të thotë aq aq shkarravitet shpirti shpërndahet, shkatërrohet, sa që mo del, që me thonë del sikur na në gjys hipnoze apo në narkoze, apo kupton? Na njënën grua e ki shqiptare? Tana shqiptare. Trijat shqiptare, po, trijat kanë pranu? Po, po, që njëna që të më thirrë, të më prit në kafe dikun me dikën. Të katërtën, kur e ki nijet me morë? E, aja, si mas tana rrethonave shqiptare. Kur e ki nijet me morë të katërtën? E, nëse ju në këtë vit veç shkojnë tjetërin, shumë e mundshme. Kallzo, pse me pas tri gra, kallzo? Pse është sikur na një fryt që ka shumë fara edhe don ti sa ma shumë fara me gjunar me dal sa ma shumë fryt. Veç kjo arsye se tjetër jo. Tana i kam s'vuj për kurgjë. Pare kom pas gjithë edhe kam mjaftu shumë. A je milioner, vlo? Milioner s'di që qysh e definujnë këta, po ndoshta shuma kom pas në gjithë edhe të mjaftushme. Tregom, po fish pak po me vëlla me 3 gram çudite. Çudi. Po, më çudit. Më çudit, më se çudit se na edhe pse hajde se ndihem qash, na themi musliman, po se për bëmë veç muslimanizmi, po s'poki do të më njoft atë diçka shkruan në feja jonë musliman, burri katër gra, shtatë gra. Këtë, do më thonë suni ikum na rrethona. Cilën grua ki ma t'rejnë? E kam një çtu si po pret. Sa vjet i ka? 30. 30 vjet. Ti sa i ki? Unë 25, 27, a kështu me mot me shpejtësi dritë se unë kam udhëtu edhe me shpejtësi shpejtë. Ti sa i ki tuat? Me tuat? 77 e kalojnë. 77 vjet i ki, ja? Po, unë jam penzion para 4 e diçka vjete, një herë. 77 vjet i ki dhe ki grun 30 vjetë, Po. E të katërtën sa vjet me marrë? Sa vjeçare? Po, sigurisht atë në 25, se mo jetë me shiqat, do të me teknologji, me ecë tash, apo këtë, po vjetërsuhen sen. Apo më një rrejnë gati trijave? Kur po mundohen ato me më nejtë mu gati, adin, po më vjedhe mu leta në pritje kështu. A ja propozon tjerë me pas ka 2-3 gra si ti? Edhe kallzëm, cila është e mira me pas 3 gra? Edhe herë, thuje, të dalim te pyetja e parë, pse gurbeti, po i padëshirueshëm është. Edhe këto janë, thuje se rrethonat të imponojnë, nuk ka veç e dëshirueshme, se tonë kanë qef mi pas, veç kush rren, atë, që atë shallin huq, të të a me mujtë e tanë atë zezat i ba. Po nuk jo këto zezat, krejt çka me qef me dëshirë, s'është e dënueshme, S'është diçka jo morale për standardet mia. Sa vjet i ka fëmija më i madhi që i ki kallzëm? Ja, 40 e diçka. E ma i vogli që i ki? 8 vjet. 8 vjet. Ku ki djalin ministër? A fëmijë ministër? Kroacia. Ministri i Kroacisë i ki djalin? Ministri, një prej ministrive. Jo kryeministër, po një prej ministri, po. Hallall të koft. Ti paske punu pi vaktit. Kam edhe në Amerikë. Në Amerikë i fëmijë. Agent special, kam. Agent special. Po. Ushtarak, kam edhe profesor në Gjermani, kam edhe jurist, kam edhe milionera, kam edhe këtu e kam vajzën 8 vjeçare, është gjeni në klasë tretë. Sot ish zgjedh kryetare shkollës, është gjeni qështu. Me çka jeton, me çka mbijeton vëlla ti kallzom? Unë kam titullin akademik të kam universitetin e kryn qysh në Jugosllavi. Apo kupton? Domethonë jam me, me përgatitje të larta. Edhe jam hiperaktiv në aktivitetet e përditshme ditës. Tri grota, hiperaktiv. E ki naj pyetje konkrete se ko më vrejt që ke grua? Zotit po po pret një prej Anglie, një milioner, po. me, me gru t'vete, milioner janë qëtu, po më presin, e kanë taku rastisht grun tem, që qëtu, po shfrytëzoj rastin me ta, me piko, sigurisht kanë me ma dhonë naj A do m'ja rru naj leka? Jo, s'ja rruj vetë, vetë e shkrinë, unë jam edhe këngëtar. Që, a po na e knon naj varg për po. gratë e tua? Për që? Edhe pse ti je largu, në menime prap të maj, sa herë mu që me kujtohesh, unë me dhimbje gjithë po qaj, e maj men kur më thojshe mu, se në jetë veç ty të du, mirë e din se sa të du, Gjitha n'jetë m'i morët mu Mirë e din se sa të du Gjitha n'jetë m'i morët mu Cilës grup ja kushton këto? Gjithë, gjithë atyne grove si e kanë mungesë burrin. T'rujt zoti, mos e lavë, respekt. Kala mirë. Sa vjet i ka fëmija më i madhi që i ki kallzëm? Ja, 40 e diçka. E ma, e ma i vogli që i ki? 8 vjet. 8 vjet. Ku ki djalin ministër? A fëmijë ministër? Kroacia. Kro, ministri i Kroacisë i ki po. djalin? Ministri, një, një prej ministrive. Se, jo kryeministër, po një prej ministri, po. Hallall të koft. Ti paske punu pi vaktit. Kam edhe në Amerikë. Në Amerikë i fëmijë. Agent special, kam. Agent special. Po, ushtarak, kam edhe profesor në Gjermani, kam edhe jurist, kam edhe milionera, kam edhe këtu e kam vajzën 8 vjeçare, është gjeni në klasë tretë. Sot ish zgjedh kryetare shkollës, është gjeni qështu. Me çka jeton, me çka mbijeton vëlla ti kallzom? Unë kam titullin akademik të kam universitetin e kryn qysh në Jugosllavi. Apo kupton? Domethonë jam me, me përgatitje të larta. Edhe jam hiperaktiv në aktivitetet e përditshme ditës. Tri grota, hiperaktiv. E ki naj pyetje konkrete se ko më vrejt që ke grua? Zotit po po pret një prej Anglie, një milioner, po. me, me gru t'vete, milioner janë qëtu, po më presin, e kanë taku rastisht grun tem, që qëtu, po shfrytëzoj rastin me ta, me piko, sigurisht kanë me ma dhonë naj A do m'ja rru naj leka? Jo, s'ja rruj vetë, vetë e shkrinë, unë jam edhe këngëtar. Që, a po na e knon naj varg për po. gratë e tua? Për që? Edhe pse ti je largu, në menime prap të maj, sa herë mu që me kujtohesh, unë me dhimbje gjithë po qaj, e maj men kur më thojshe mu, se në jetë veç ty të du, mirë e din se sa të du, Gjitha n'jetë m'i morët mu Mirë e din se sa të du Gjitha n'jetë m'i morët mu Cilës grup ja kushton këto? Gjithë, gjithë atyne grove si e kanë mungesë burrin. T'rujt zoti, mos e lavë, respekt. Kala mirë.